Një politike. Edhe këtë e ka bërë Partia Socialiste. Kjo është mënyrë qeverisje. Këtë ka kërkuar të bëjë. Ka marrë këta element, të cilët ka një të shkuar të vinë nga kjo, kjo rrugë, nga organizatat kriminale, nga bandat kriminale, dhe i fut dhe i bën ligj venës. Kjo është mënyrë qeverisje Partia Socialiste. Kemi një ishte të shpallur në kërkim tani si Arben Doka. Katër zyrtar policie, njëri për cilve ishte drejtori i Lezhës. Po ka qenë komisariati në disa vende. Po ashtu. Pra, gjithsesi kemi një goditje. Ndoka ndrej drejtorit politikën. Kjo është dhe krimi në policinë. Një pjesë strukturës së posaçme. Kjo vetë deputet. Kjo vetë është një goditje. Kjo është merit e strukturës së posaçme. Dhe prandaj qëndrimet e mia kam thënë që nuk besoj që struktura e përsaçme godet sipas përcaktimeve të majorancës, siç mundohen një pjesë e madhe e individëve për ta bërë publikisht dhe për ta trumbetuar publikisht të qëndrim, që majoranca cakton mënyrën se si do goditet. Të qoftë se do të ndodhë ka caktuar Eurojust, të qoftë se caktuar vetë të tjera, të qoftë se cakton dhe majoranca se kush do goditet. Këta janë personat që ndikojnë më shumë në rezultatet zgjedhore në favor të majorancës. Tani nuk mundet Edi Rama që makinerinë e tij elektorale ta godasi për ta çuar politikisht në burg. Nuk e kishte në dorë ai të lirë këtë gjë. Okej, okay, më duhet të kalojmë. Kjo është një qendrim dhe luftë që SPAK-u ka bërë ndaj krimit të organizuar dhe është një goditje për t'u përshëndetur. Pavarësisht se një pjesë e madhe e tyre prej shumë kohësh nuk janë në Shqipëri. E vërteta është nuk janë. A mundej SPAK-u materialet që ka sjellë Eurojust dhe këto 6 vende që ne themi të mos i përfillte dhe të mos vepronte? Tani në bazë të vendimit të gjykatës së drejtësisë europiane drejtësisë. A mund të ish përfill te këto volume të dos? Qofse është vullneti, i referohesh vendimit të gjykatës europiane drejtësisë, thoshte që këto nuk përbën më prapë. Pse tash është vullneti? Mos vepron apo them çik kjo. Jo, jo. Qofse do ishte vullneti për to. Po janë indicie që të çojnë te po. Tani to janë indicie. Edhe gjykata europiane drejtë njeriu ka thënë që këto janë indicie dhe nuk janë, nuk duhet të janë përgjithë. Për sa i përket indicieve, vetëm një moment, se Gjak Marja është shumë e përhapur në dosje, pra në rastin kryesor, SPAK-u ka marrë një qendrim të cili është shumë procedural dhe shumë korrekt. Ka marrë gjithë analizë, gjithë dosjeve që kishte. Pyetja është, a mund të bënte ndryshe? Po mirë, kur e bën një gjë të mirë, nuk bën dot gjë të mirë. Pra, kishte ç'bën ti, do ta bënte se s'bën. Po jo, më bën sepse ish vullneti që kam, atë vullnet ka. Atë linjë ka, atë qendrim ka, atë punë ka. Atë punë po bën. Atë punë po bën. Atë punë po bën për internatorin e Tiranës. Jo, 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 aty ishte i tjetër. Po ja, pra se aty ka të tjera kushte. Do bisedojmë pak më vonë, sigurisht. Po unë jam i bindur që atë punë po bën. Pavarësisht. Okej, do të thojë, ja, do të thojë se do të shkojmë ka një element që është Gjak Marja. Gjak Marja është shumë e rëndësishme, pra fakti kryesor besoj që ka dalë pak në deri tani nga e gjithë dosja. Është një element i rëndësishëm që grupet kriminale kërkojnë për hakmarrje, për Gjak Marje të kryen vrasje. Dhe Pse është ky fakt? Dhe pse është akumuluar ky fakt që duhen dhe provat që vijnë nga jashtë? Sepse ngjarjet të mëparshme, pra ku ka ndodhur një vrasje dhe më pas këto banda po hakmerren, nuk janë zbardhur. Dhe vetë grupet kriminale tentojnë të gjejnë personat e lirë, siç mund të ishte Durim Bami apo persona të tjerë, për t'i vrarë për arsye të hakmarrjes. Dhe të kuptohet qartë që strukturat e shtetit kanë qenë inekzistente, qoftë në zbardhjen e ngjarjes, qoftë në arrestimin e personave të përfshirë në këtë situatë. Dhe duket qartë që është klim e krijuar midis bandave që do marrin hakun, do krijojnë dominancën dhe përdorin dhe individ pastaj politik të cilët kishin interesa drejtpërdrejtë në ngjarje dhe përdorin dhe struktura shtetërore. Basir, gjithsesi, kjo operacion, a është një goditje e krimit të organizuar? Pra ideja është sjell një dobësim të tij, të paktën 50 persona të shpallur në kërkim nuk vijnë dot në Shqipëri. Për sa kohë binja ime, për sa kohë pjesa e pushtetit vendor dhe qendror është lënë jashtë përfshirjes në hetim, deri tani. Nëse mund të kemi kryetar bashkie, mund të jenë ta drejtuesit e shtabeve elektorale që bashkërisht me këto emra të përmendur në dosje kanë plaçkitur çdo gjë ekonomike elektorale në një tjetër, por pa shkuar, pa e gjumuar paran dhe në fund, si është investuar, me kë është ndarë, me kë është prodhuar, me kë është bashkuar, unë nuk më them që jetimi është përfundimtar dhe i plot. Kjo është krim organizuar me kë. Përsa ko njerëzit që janë në zyra publike kanë bashkëpunuar. Ke dy deklarata shumë interesantë të Francesco Mandojt dhe të Arben Ametaj që konvergojnë me njëra tjetër. Ametaj tha në deklarimin e ti intervjisët e fundit. Unë isha aty, tha, ne dim si bëjë vetingu, tha, me mesajrë me telefon. Mandoj tha, që prokurorët dhe gjyqtarët kishin një proces rivlerësimi të njëanshëm sepse oficerët e policisë që janë pjesë e qeverisë do të bënin dosjet e tyre për të aquar në vendim marrë.
kemi deklaratën e prokurorit e prokurorit posaçëm që thekson se këta oficer janë të përfshirë në këto banda. Atëherë, këta oficer madhor të përfshirë në banda urdhërojnë varësit e tyre për të bërë dosje për prokurorin, për gjyqtarin. Dhe çfarë ka kjo dosje pastaj? Si do shkojmë me vendim? Nëse nuk hyjmë, siç do të dalin edhe për përfshirjen e prokurorëve gjyqtarëve dhe funksionarëve të drejtësisë të kupolës së rreth drejtësisë janë aty. Atëherë ne metamorfoza 4. Sigurisht që është plot, mali plot me rrush, si thotë ai. Metamorfoza biznesi ka. Ta, edhe biznes, edhe gazetar, sigurisht ka punë. Edhe media. Pra kur të plotësohet skema me të gjithë këto. Dakor, gazetar, po gazetar në rolin e gazetarit apo gazetar në anë, se gazetar që përdor mënyra për të shkuar, për të intervistuar, për të bërë punën e tyre, këtu mua thotë se kanë të keqe. Ka gazetar, ka nga gjithë halloj. Sepse gazetari nuk mund të dënohet si gazetar, o dënohet për bashkëpunëtor në grupin kriminal, po jo si gazetar. Në qoftë se po bën punën e tij si gazetar, pra del nga çështja që thjesht ka shkuar aty se ka dashur bëj një intervistë, të kuptoj si ka vajtur ngjarje një tjetër, ai po bën punën e vet dhe është i përligjur ta bëjnë në gjitha mënyrat. Pretendimet janë për përfshirje. Përfshirja është edhe gjë. Pretendimet janë për përfshirje, por këtë do ja lëmë. Po përfshirje në prokurorëve të krimit organizuar, trafik. Përfshirje në paligjshmëri. Në dhe metamorfoza është e bukur, rilindje përfshin. Ndryshim është metamorfoza të gjithë, metamorfoza rilindje. Ndryshon njeriu. Prokuror, i ka hetuar spak, po lidhem pak me atë që tha edhe Çollaku. Aset edhe ekonomike dhe aktivitetin e këtyre grupeve kriminale, është dobësuar fuqia e tyre ekonomike nga këto? Jemi në fillim të hetimit. Prokuroria e posaçme, ne kemi thënë disa herë, në luftë kundër krimit organizuar ka rezultate shumë herë më të mira se lufta kundër korrupsionit të nivelit zyrtarëve të lartë. Edhe ky operacion i fundit e tregon diçka të tillë. Pastaj, a ka luftuar asetet nëpërmjet pastrimit të produkteve, pa. A ka hetuar asetet kriminale për nëpërmjet pastrimit të produkteve, është shumë shpejt, por duhet kuptojmë që kemi prekur një maj icebergu të shkosh vetëm në oborrin e një banese të tillë të gjysh 3 milionë euro kesh, do të thotë që ky lloj krimi organizuar ka asete të jashtëzakonshme financiare dhe është një sfidë më vete prokurorisë posaçme për ta çuar deri në fund, të përtaçuar deri në fund hetimin pasuror të këtyre grupeve kriminale. Megjithatë, një pyetje fundit, prokurori ka hyrë të pjesë dhe do shohim pastaj me spakun ku po paraqiten ditë pas dite zyrtar qeverisë. Si ka mundësi që ngjarjet për të cilat flasin janë vite 2018-2021 dhe në atë kohë as policia as prokuroria nuk kanë zbardhur gjë? Sepse ti jesh e bindur, po të kishte Sky enkroçat nga 2013, atë kthej kështu do çuditeshim dhe për këtë periudhë. Këtë periudhë ka patur Sky enkroçat. Po 2015, po të kishte nga 2021 deri 2024, prapë më keq do ishte situata do ishte. Po them që prokuroria, gjykata, policia nuk kanë zbuluar dot ngjarje të këtij lloji dhe duhen parë të gjitha ngjarjet e vjetra deri ku kanë vajtur. Kanë qenë dosje. Si ka mundësi që gjithë ky komunikim dhe asgjë në vesh të prokurorisë, asgjë në vesh të policisë në nivele të ndryshme? Elementi kryesor është që është krimi organizuar dhe është shumë i sofistikuar. Elementi i dytë, duke qenë i lidhur me grupe të cilat kanë pushtet në organet lisë batuse, sigurisht që do zbehin dhe do fshehin prova. Dhe elementi i tretë dhe më kryesori është fakti që prokuroria në atë periudhë nuk ka patur këtë teknologji që ka sot për të zbuluar prova të tillë. Okay. Janë tre elementë kryesorë. Shkojmë në publicitetin e pak vonë, në pjesën e dytë do të shohim Magaçi, Balluku, Sako, po shkojnë në spak, të tjerë përpara tyre, çfarë po ndodh? Pas pak.